Stadiumi Loro Boriqi në qytetin e Shkodrës do të mirëpres një tjetër ndeshje të vlefshme për eliminatorët e kampionatit botëror 2018. Kështu të martën në orën 20:45 do të luhet takimi Kosovë-Finland. Për këtë ndeshje drejtoria vendore e policisë Shkodër do të marrë një sër masash teknike dhe organizative për sigurimin e rendit dhe sigurisë publike para, gjatë dhe pas zhvillimit të ndeshjes ndërkombëtare të futbollit, duke synuar një mbarvajtje të aktivitetit sportiv. Kështu për lëvizjen e automjeteve dhe parkimin e tyre do të përdoret unaza e qytetit të Shkodrës, si nga krahu lindor, ashtu edhe nga krahu perëndimor. Për parkim të automjeteve në qytetin e Shkodrës, do të përdoren këto vende: Sheshi Mehmet Shpendi tek ish ndërmarrja fermentimit, gjatësia rrugës së shkollës së mesme industriale Arben Broci, Sheshi tek stacioni trenit të udhëtarve, Sheshi dhe rruga tek fusha e Druve në unazën lindore, në rrugën Bujar Bishanaku ose rruga e Gjere Kirasit, duke filluar nga ora 10, do të ketë ndalim të qarkullimit rrugor dhe ndalim të parkimit të automjeteve në të dy katë të rrugës deri në orën 24. Marrja këtyre masave bëhet për arsye se kjo rrugë do të jetë vetmja rrugë kryesore e hyrjeve të daljeve të tifozave vendas dhe të huaj në aksin bulevardi Zogu i Parë ose Sheshi Parucë deri tek ish Pesërojnë. Duke filluar nga ora 10, do të ketë kufizim të qarkullimit dhe ndalim parkimit të automjeteve në të dy katë të rrugës deri në orën 24. Do të ndalohet parkimi i automjeteve dhe lëvizja e tyre nga degëzimi i rrugës që të çojë në rrugën e Bujar Bishanakut dhe Anasjelltas nga ora 10 deri në orën 24. Do të ndalohet parkimi dhe lëvizja automjeteve në rrugën Zyrtare Pishti, rruga ish poligonit të qitjes, nga ora 10 deri në orën 24. Do të ndalohet parkimi dhe lëvizja automjeteve në rrugën e tregut industrial dhe fruta perimeve në Zdrale, nga ora 10 deri në orën 24. Do të ketë kufizim lëvizjeve të automjeteve në orët e pasdites deri në përfundim të ndeshjes në segmentet rrugore: Xhabie Parucë, Sheshi Dyprilli Parucë, kryqëzimi ish Degës ish Pesërojnë, kryqëzimi Rusit ish Pesërojnë. Drejtoria vendore e policisë Shkodër kërkon mirëkuptimin e komunitetit shkodran dhe drejtuesve të automjeteve të shmangin zonën ku zhvillohet aktiviteti sportiv, duke përdorur akse dhe drejtime të tjera lëvizjeje, pasi do të vlerësohet si një ndihmë mjaft të çmuar në mbarvajtjen dhe garantimin e masave të sigurisë.